7 muaj pas nisjes nga kepi Canaveral i Floridës, sonda e NASA-s Perseverance përfundoi një udhëtim hapsinor prej gati 500 milion kilometrash në sipërfaqen e Marsit. Misioni i saj është kërkimi për shenjat e jetës së lashtë në planetin e kuq. Tani shkencëtarët e NASA-s si Lori Glaze janë më të lehtësuar pasi ulja e rrezikshme e sondës u realizua me sukses. It is definitely the most dangerous thing we have. Gjëja më e rrezikshme dhe më sfiduese është hyrja në atmosferën e Marsit sepse ajo është shumë e hollë. Ajo është rreth 100% më e hollë se atmosfera e Tokës, kështu që nuk është mjaftueshëm për të ngadalësuar shpejtësinë e sondës, pra kjo është shumë sfiduese. NASA synon të përdorë sondën për të studiuar kraterin Jezero, që shkencëtarët besojnë se dikur ishte i mbushur me ujë, një parakusht thelbësor për jetën. Perseverance është sonda më e madhe që NASA ka dërguar në Mars. Në bordin e saj është helikopteri Ingenuity. Së bashku, ato do të studiojnë sipërfaqen e Marsit dhe do të mbledhin mostra që mund të tregojnë nëse ka patur ndonjëherë jetë jashtë tokës. Por sonda do të bëjë më shumë, thot shkencëtari i NASA-s Thomas Zurbuchen. What's so exciting about this? It's not only the landing. Përveç uljes dhe hulumtimit për shenjat të lashta jete në Mars, është ngazëllues edhe fakti që mostrat që do të mblidhen nga sonda do të sillen në tokë. Nëse gjithçka shkon ashtu siç shpresojmë, në fund të kësaj dekade do të realizojmë udhëtimin e parë vajtje-ardhje në planetin e Marsit. To the planet Mars. Perseverance është planifikuar të kalojë të paktën një vit marsian ose 2 vjet të Tokës, duke eksploruar zonën ku është ulur në shtratin e një liçeni të lashtë që dikur mbulonte kraterin Jezero.